fjala për shpallin e fundit, apo është fjala prej fillimit, feja deri në cilat njëra, fletësimi fesë. Feja është plotësuar me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në të dy aspektet, edhe në shpallin e fundit, edhe prej të ademi alajhi wasallam. Për shto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përgjasua orden e ti, e ka përgjasua me një kalam. Në shembull i jem, e shembull i meteve të qira, është sikur shembull i një kalas, që është e ndërtu me shumë mundë. Asaj kalas i mungon veç një tull, edhe qatë që e tull ajo mone, e më thone ka është një pegam Allahu, subhanu tala ka që pegam e resel Allah vësillam. Kja në aspekt një fes për të Adime a.s.m. të jetë të Muhammed a.s.m. Në aspektin e shpallis, ashtu është edhe në aspektin e shpallis, përshkak se Kur'ani i përfshin kitë shpallis që janë konë përpora. Në thonë ligjet, ato që ka këndosh me anullue, ato që ka këndosh me fëgjëzue, ato që ka kalmet, ato që ka në hek, i përshin kjetë libra Allah subhanët. Dhe kjo është komentja i ajetit të leume, këmëllë të le këmë dinë, këmë mëne për juve, së dhe këmë plesuë fejnë e juve. Se feja mo asë nuk ka më orë në një pegamer, që me thonë ka metë këpallati pa në një shtullë, ja, se është bitismo, është kompletue, s'ka më pegamer. As që ka më ndryshu ndë një dispozit që nuk ka regulluë dhe që Allah subhanu të lëndim një të kamedit, vëllohu, arë. Allah të shpesë.